18 vjeçari Mario Popa është nxënësi me rezultatet më të larta në të gjithë vendin për maturën shtetërore 2021-2022. Në Shqipëri, drita jeshile është hapur në të gjitha degët që kanë preferencë, por ka vendosur të largohet në Gjermani për të studiuar dhe jetuar. Unë kam vendosur të studioj në Gjermani, në Universitetin e Heidelbergut, për shkak se është universiteti më i vjetër dhe më i mirë për mjekësi në këtë shtet. Specializimin dhe punën unë e mendoj në këtë shtet, për shkak se mendoj që ofron mundësi më të mira për arritjet e mia akademike, profesionale, por dhe personale. Fal rezultateve të larta, Mario është fituesi i 10 medaljeve. Puna ime ka qenë palodhur dhe sistematike, dhe për këtë arsye kam dalë dhe me këto rezultate. Unë kam marrë pjesë në shumë konkurse shkencore, në panajirë shkencore ku jam fituesi medaljeve të harta për sa i përket shkencave natyrore, për gjatë 2 viteve të gjimnazit, në vitin e parë dhe në vitin e dytë. Gjithashtu jam dhe fituesi medaljes art të shtetit për shkak të notave të provimeve të maturës. Sot Mario ndihet i emocionuar për largimin nga vendi dhe familja, por edhe i lumtur që ka fatin të realizojë ëndrrën e tij, donse jashtë Shqipërisë. 3 shtator do të largohem për në Heidelberg dhe sigurisht që ndihem shumë i emocionuar për këtë largim. Ndjekja e shartja, megjithatë mendoj se është rruga më e sigurt drejt një të ardhmje të suksesshme. Si Mario janë të shumtë maturantët që zgjedhin të ikin nga Shqipëria. Për këtë vit, 1/3 e maturantëve kanë zgjedhur opsionin për jashtë vendit në formularin A1. Ky numër ka ardhur në rritje vit pas viti.